dërim të veçantë për një person që 40 vjet më parë, fiks 40 vjet më parë, hyri në këtë institucion me pantallona të shkurtra, siç më rezulton nga fotografitë dhe nga informacionet e mia. Hyri për të ndriçuar skenën. Por ju e dinë mirë sa unë që prej shumë vitesh ndriçon portretet tuaja. Dhe ajo është Peça. Shpresa Vasili. Ka bërë në këto vite dhjetra, dhjetra figura Shakespeare, Chekhov, dramaturgji nga më të ndryshmet në botë dhe ne jemi të mrekulluar nga shpresa. Nuk është vetëm profesionaliteti i Peçës si mjeshtër e grimit, por është edhe mënyra se si ajo të pret. Është një nga figurat cila shpre kulturën e dukatën që një teatër fundtar duhet të ketë. Me një pasion, me një dëshirë, i hyri në kursi, ndryshoi totalisht studimi që për moshën e saj tregoi që është merë se shumë të rinj. Unë dua ta falenderoj për mësimin që më ka dhënë mua personalisht.